Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se erdhët në orën e sotme të gjeografisë për klasën e 12. Tema që trajtojmë së bashku sot është veçoritë natyrore të rajonit të Australisë dhe Oqeanisë. Në çështjet kryesore ku do të fokusohemi së bashku janë: pozita gjeografike e Australisë, relievi i Australisë, hidrografia, kushtet klimatike, flora dhe fauna, po kështu kushtet natyrore të Oqeanisë. Pozita gjeografike e Australisë e pozicionuar në hartë, siç e dim të gjithë, kontinenti i vogël australian. Australia është kontinenti më i vogël i ruzullit toksor. Shtrihet pranë gjersive ekuatoriale. Tropiku i jugut e ndan në dy pjesë pothuajse të barabarta. Australia izolohet pothuajse plotësisht nga kontinentet e tjera në veri perëndim, ajo afrohet me arkipelagun e Malajzisë. Brigjet lindore dhe veriore lagen nga oqeani pajsor. Brigjet perëndimore dhe jugore nga oqeani indian. Via bregdetare e kontinentit është pak e përthyer. Po kështu, detet e rajonit janë deti Timor, deti i Madh i Tasmanis, deti i Koraleve. Ishujt, gadishujt, gjiret janë të pakta. Ndërkohë, specifikojmë ishullin e Tasmanis, Kepi York, gjiri Carpentaria, gjiri i Madh Australian. Temperaturat krijojnë kushte të vavoshme për zhvillimin e barierave koralore që e kemi të paraqitur dhe në foto. Relievi i Australisë. Në pjesën perëndimore dhe në pjesën qendrore mbizotrojnë pllajat dhe fushat. Malet e ulta dhe mesatare gjenden në pjesën lindore të kontinentit. Njësitë kryesore të relievit janë pllaja e Australisë perëndimore, fusha qendrore, pra fusha qendrore, po kështu malet e Australisë lindore. Hidrografia. Si pasoj e reshjeve të dobta, rrjeti hidrografik në Australi është i varfër. Megjithatë, dallojmë Lumenjt, Murray dhe Darling, po kështu dhe liqeni më i madh Eyre. Në kontinent gjendin mjaft rezerva ujore nëntoksore, të tipit artezian, si që mërtohen pelgu i Madh artezian. Ndërkohë, kemi pamjen nga lumi australian. Kushtet klimatike. Kontinenti australian ka një klim mbizotruse tropikale dhe subtropikale. Faktorët klimformues janë afërsia me ekuatorin, detet relativisht të ngrohtë që e rrethojnë kontinentin, masat ajrore tropikale dhe ekuatoriale. Konkretisht, në jug ndjen masat ajrore të gjersive mesatare. Një ndikim në klimën e rajonit kanë dhe rrymat oqeanike, rryma e Australisë perëndimore, por dhe rryma e Australisë lindore. Janë karakteristike amplitudet më dha të temperaturës vjetore dhe ditore. Flora dhe fauna. Kontinenti australian ka biodiversitet shumë original. Dallojmë 600 lloje eukaliptesh, po kështu 300 lloje akacjesh. Në pjesën lindore janë të përhapura pyje tropikale me lagështi. Për sa i përket faunës, është një faunë e lashtë dhe endemike, ku dallohet kanguri, zogu i parajsës, struci australian e të tjerë. Ndërkohë që kafshën që identifikon rajonin e kemi të paraqitur dhe në foto. Kushtet natyrore të Oqeanisë. Kushtet natyrore të oqeanisë, pa bëhet fjalë për pjesën ishullore. Në pajsorin perëndimor dhe qendror, deri në pjesën lindore dhe veriore të Australisë, gjenden një numër shumë i madh ishujsh që njihen me emrin Oqeania. Ishujt gjenden të grupuar në arkipelag. Pjesa më e madhe e ishujve është me origjinë vulkanike dhe koralore, ndërsa pjesa tjetër ka origjinë kontinentale. Grupet e ishujve të oqeanisë. Zelanda e Re, ngushtica Cook ndan ishullin verior nga ai jugor. Pra, siç e shohim dhe në art, Zelanda e Re dhe ngushtica që ndan të dy ishujt. Po kështu, Melanezia, e quajtur të ndryshe ishujt e zinj, shtrihet në verilindje të Australisë, pra në pjesën verilindore të Australisë. Guinea e Re, ishujt Solomon, Santa Cruz, Kaledonia e Re, ishujt Fiji dhe arkipelagu Bismarck e të tjerë janë pjesë e Melanezisë, pra Melanezia.
Mikronezia, ose ndryshe, ishujt e vegjël. Bëjmë pjesë ishujt Mariane, Caroline, Marshall, Gilbert e të tjerë. Pra, Mikronezia, ishujt e vegjël. Po kështu, Polinezia, ishujt e shumët. Ajo ofron një trekëndësh me kënde në Zelandën e Re, ishujt Avaj dhe ishujt e largët të Bashkëve. Pra, Polinezia formon trekëndshin. Pra, shumë ishujt të grupuar të emërtuar Polinezi. Faleminderit për vëmendjen, shihemi orën tjetër. Deri atëherë, kalofshi mirë.